Të dashur bashkëdhëtar, mëna Shqipërisë, Kosovës, anë marrë votë kodë sinodhëni, unë ju prezentohem quhem Anton Gjelaj, me nderë dhe me respekt për gjithë shqiptarët. Ju jap një program shkurt për sa I përket një emisioni që është I nevojshëm për me bënë të njoftën për instrumentat që ne I punojmë dhe I kena në shërbimin e komit ton dhe të njerëzve që janë të interesum për këto instrumenta si që janë lahuta, qiftelia, sharkia, fyodhi, bëlbyli, zymarët edhe njëherë kushtjeni interesum për këto instrumenta të folori ton komtar shqiptar mundën me marë takim me mua dhe unë ju jap numrin e telefonit 586-246-7656 qofse ju ju interesën me bon shërbime në lahutën tuj në qeftelin tuj në sharki apo qëfar do dhe instrumentit që ju keni prishun unë mund t'ju siguroj një servis të suksesshëm dhe një servis me një cilësi shumë të lartë. Tashti, me këtë rast, po ju shpjegoj edhe problemin e telave të lahuz, një kohë kur këta sot e shofë se janë shumë të nevojshëm për marë instrumentistat që I përdorin, se sot po përdoret një lloj venit, një lloj filispaje, ta quaj më mirë filispaj peshkut, dhe lahutat po ja hupin shijen e këngëtarit ton, që lahutari që kënon lahut aty përshkruan histori të madhe për Shqipërinë, dhe si që është lahuta legend për komin tërë shqiptar. Unë kam një lloj penit tjetër që është I kategorisë më të mirë, kualiteti më I përsosur që mundet me kenë. Ky kalon në gjitha aspektet, është shumë I pastër në tingullin e lahuts dhe po të doni unë mundem me ja vendos në lahutën tuj edhe në rasin e lahuts që kë funksionon lahuta për përdorimin e saj. Me këtë rast unë do të përshëndes gjithë shqiptarve kudo që janë mbrenda dhe jashtë vendit gjithashtu edhe shqiptarët këtu në Amerikë, komunitetit tonë në Michigan, edhe kudo që janë marë Amerikën. Atëherë, kjo kënga është për ju, kënga është kënumë nga këngëtari Xhim Ahmetaj, një këngëtar me gjitha cilësitë e një shqiptarit. Unë po mundoj me kënua me lahut për e sa di. Oh,
Si që bisedova pak më përpara,